Po ju keni rrit Albinin. Po na fotojmë edhe me Erzu, tash edhe ju më sudërzani. Erzu, da kë. Ndërëm dhe pëtët, që shikëm e në tamë. Dardoni, thash, këtë pojt i këni ju. Pse? Po ju keni rrit Albinin. Po na fotojmë edhe me Erzu, tash edhe ju më sudërzani. Erzu, da kë. Ndërëm dhe pëtët, që shikëm e në tamë. Ma shumë e Allah, Erzu. Që shikëm e në tamë për zimet? Që shikëm e në tamë për zimet e një muza kësare? Ska më komenta shumë ve premi ullë. Edhe kjo është fyra vërtete qeverisë Kurti. A mendoj që duhet më koordinu me radio që ishin për lisat vetarve? Mendoj që kjo turpi maj madhë që i ka ndodhë Kosovës, një politikone në këtë rast, apo shefja grupit mazherons me bu një fyrje tjil, për Enverzin Berin me bu një fyrje tjil, për veteran të luftë ushtrisë frimtare me bu një fyrje tjil, për kolegë deputet, këtë rast nga rote të Partisë Demokratike, mendoj përveç o veprimi ullë të ashtur, po me që thatë unë mendoj kjo vetëm fillimi, dhe ka me posë mbozë asoj shkapushit, këta kanë koordinim të drejtë për drejtë edhe Zoti Kurti ka me Radoj Qicin edhe mendoj që me keqardhje thomë po jënë duke ja bë argatin Serbisë jo kësasë. Me që ime që ka komunikim drejtë për drejtë Zoti Kurti me Radoj Qicin? Po të i po veprimet në veri, e të i prusë, të farë si date kanë prusë vendin në atë pjesë, unë mendoj që është i koordinu me Serbinë, sepse gjitha këto veprime që pëndodhe në Kosovë, realisht pishkojnë favor Serbisë. Ne kemi si do tronë ekonomike, i kemi një farë kolapsi në gjitha sektore të jetës, kemi probleme me diplomaci, kemi probleme me paga, me i kjetërinisë, din Mimoza, unë mendoj duhet me pytë Mimozën, po mendoj që Mimoza është vetëm një vegele Albinit, mendoj ma mirë është me pytë Albinit. Me qemi të situata në veri, si e komentën tërheqen e policisë pas sankcionimit nga beja? Unë mendoj që Albini ka qenë edhe mbetet një label politikë edhe nuk është kur gjo për të befasuar. Që komentën atë deputet në ndra akuzat nga shifja grupit të deputet? Unë të thash është jene mendoj që është një veprim thash i ullët edhe është për të denuar, mendoj që këtë Mimoza dorheqja është pak për të bërë Mimoza, por mendoj që jo vetë Mimoza, po du të bëjë Albini dhe qeveria dhe të shkojmë zgjedhje dhe qytetarë të vendosin. Jemi të gatshëm për zgjedhje? Shumë jemi të gatshëm, sepse çdo ditë që vazhdon betet kjo qeveri është e dëmshme edhe na vjen shumë kohë për ta përmirësuar dëmin. Unë mendoj që qytetarët duhet me vendos. Ne asociacionin në Selvini në pushtet, ju të tënkunini duke kundërshtuar dhe në Selvini në pushtet. Ne gjitha veprimet që i bëjmë dhe i kemi bërë për këtë vend, i bëjmë në koordinim dhe në harmonizim me kushtetutën e vendit dhe me partnerët ndërkombëtar.